Prej 6-ve u shkurtua në 3. Kaq muaj duhet kaluar nga vaksinimi me 2 doza për ta marr atë radhës. Tash më i ka mbushur 4 muaj prej që e ka marr dozën e dytë të vaksinës anti-Covid dhe me vendimin e ri të Ministrisë së Shëndetësisë, pas 3 muajve na lejohet ta marrim edhe dozën përforcuese. Ku një gjë të tillë do ta bëj tani, aq më tepër kur varianti Omicron qarkullon edhe në Kosovë. A jemi gati? Hajde jemi gati. Zimte. Faleminderit. Ky vendim rriti interesimin për vaksinim në Prishtinë. Mendoj që është shumë e rëndësishme dhe mendoj është inkurajuese kjo edhe për qytetarët tjerë që atë mirët kjo dozë. Normalisht që janë rrit pak numra, domethënë dje kemi pas numër më të madh edhe sot deri në mesditë. Normalisht që është numri më i madh i tyre. Edhe në ministri janë të kënaqur sa i përket shifrave rreth administrimit të dozës përforcuese dhe asaj të tretë. Janë mbi 7300 dozat dozës përforcuese, cilat janë administruar dhe janë mbi 2000 dozat të treta, që do thotë kur mblidhen këto bashk, atëherë ne gjatë ditës sot me presim që dikon rreth 10000 doza të jenë të administruara. Qytetarët të cilët janë injektuar me dy vaksina nuk e patën të lashe edhe të tretën. Kemë marrë kundërlize, kolereze, kundërkuadin, sa, pse këto mos me marrë? Nëse thotë Ministria Shëndetësisë dhe mjekët, pse na më vëmant menqër se mjekët? Dritashti në Kosovë janë administruar mbi 1.600.000 vaksina.